A ka ndryshuar gjërat në Itali ndërkohë? Të dhënat e fundit pas miratimit të Këshillit të Ministrave nxjerrin në pa detaje që kanë filluar të kthejnë vëmendjen nga kjo marrëveshje dhe zbatimi i tij. Për këtë pjesë ne kemi në Skype në këtë moment avokatin shqiptar që operon në Firenze të Italisë, Orient Hoxha. Zoti Hoxha, faleminderit që pranuat ftesë. Mirëdita juve, faleminderit. A është kjo marrëveshje një paralele e Guantanamos apo Ruandës? Pikë së pari duhet kemi diçka të qartë, si them. Shqiptarët nuk do i shohin afrikanët, edhe afrikanët nuk do i shohin shqiptarët. Kjo si ndodh kjo? Do jetë me mure të lartë sikur se ndodh në murin darës mes Meksikës dhe Shteteve të Bashkuara? Thjesht emigrantët do vinë në portën e Shëngjinit, pastaj do kalojnë në Xhadër dhe do administrojnë tërësisht nga shteti italian. Rrjellë mirë si i thonë nuk do ketë si asnjë lloj interference me popullatën shqiptare ose me shtetin shqiptar. E po atëherë me siguri do të përshëndeten nga xhami autobuzit teksa transportohen për atje. Zoti Hoxha, ju e keni lexuar këtë marrëveshje. Si duket përpilimi i saj juridikisht? A është korrekte? Shiko, ju më pyetët në fillim që për sa i përket të krahasimit me Guantanamon ose me marrëveshjen e Britanisë me Ruandën. Duhet kemi diçka të qartë, si thënë. Guantanamo, sepse shumë politikanë italianë kanë krahasuar me Guantanamon. Guantanamo pikë së pari si ka më shumë se një shekuj që është territor totalisht amerikan e para. E dyta, Guantanamo është një burg i sigurisë lartë, krijuar apo stafacim për terroristët. Edhe aty është vendosur si një bazë ushtarake, kështu që nuk ka si asnjë lloj krahasimi me ato që do rrolli Shqipëri. Për sa i përket se thonë pastaj marrëveshjes me Ruandën, ka dy si thonë ndryshime shumë të rëndësishme. Marrëveshja me Ruandën parashikon që azilantët që ndodhen tashmë gjatë në territorin anglez ose në ure territoriale angleze duhet të transferohen në Ruandë, ose ato të cilëve i pranohet, si thonë, kërkesa për azil, pastaj do qëndrojnë në Ruandë. Kështu që në rastin tonë, si thonë, shkret në yshe, sepse vetëm ato persona që ato afrikanë ose ato të huaj që do gjinë në ujra ndërkombëtare, jo italiane ose jashtë bashkimit evropian, vetëm ato persona që do të transferohen në Itali. E drejt, por në qoftë se do që deri në këtë moment të bisedën që patëm, juristët në vend, politikanët gjithashtu mendojnë që janë shkelur njësë procedurash për të arritur të kjo marrëveshje dhe ajo të cënon sovranitetin e vendit. A mendohet në Itali njësoj? Olsit, është të vërtet që me një shpejtësi të çuditshme, në më pak se një muaj, si thonë, është bërë marrëveshja edhe është kaluar si thonë në parime në parlamentin italian, por sipas studiuesve edhe sipas shoqatave kryesisht në Azi, që është shoqata që marret me studimet juridike për migracionin, mendojnë që kjo marrëveshje pa nuk kalovi si thonë në parlament është në kundërshtim me kushtetutën italiane. Kështu që është domosdoshme që marrëveshjet ndërkombëtare, çfarë do lloj tip marrëveshje ndërkombëtare duhet kaloj domosdoshmërisht në parlament, edhe duhet marrin se janë provim në përkatës në parlament. Në momentet e para, zoti Hoxha, të kësa u prezentua dhe në Italiu pasi një interes direkt i kryeministres Meloni dhe partive përbërse të qeveris, opozita a ka ndryshuar qasje pas detajeve të publikuar atë animën mbi këtë marrëveshje? Opozita italiane, kryesisht si thënë e majta italiane, sepse opozita në Itali është e majta, e kundërshtojmë të marrëveshje, sepse është shumë e paqartë si marrëveshje, edhe ka shumë gjana për të qartësuar. Momentin kur do të ketë si më shumë detaje, do të jetë më e qartë, si thënë, atëherë si thënë, besoj që edhe opozita italiane do jetë më objektive në mendimin e saj. Po një projekt fillestar deri në momentin që po flasim ka apo jo, si pasaj, cilët emigrant do të vinë në Shqipëri? Po, gjitha ato emigrantët që do gjinë në ujra ndërkombëtare, dhe më thanë, jashtë ujrave të Italisë edhe jashtë ujrave të bashkimit Europian, si pas traktatëm ndërkombëtare dhe kushtetutës se qëtësish mund të transferohet se në Shqipëri. Dhe më thanë, vetëm ato që janë jashtë bashkimit Europian. Përfshihen këtu edhe personat të rrezikshëm, besoj, për të cilat Italia gjithashtu ka pasur problemet e saj. Kush e vendosit që janë të rrezikshëm? Do vëret çdo gjë me kalimin e kohës.